Si fillim, shumë faleminderit që ma besuat mua këtë detyrë. Përsa i përket mësimit, unë personalisht jam shumë e kënaqur. Nëse do flasim në përgjithësi, do të marrim dhe mendimin e prindërve të tjerë, sepse çdo fëmijë është ndryshe dhe ka mënyrën e vet për të shprehur. Duke qenë se është detyrë për mua, mirëpres me kënaqësi çdo sugjerim nga ju. Faleminderit. Për hir të fëmijëve tanë, bashkëpunimi jonë duhet të jetë FDN-s.